Godina e gjykatës së Lezhës e dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit nuk do të shembet, por do t'i nënshtrohet rikonstruksionit. Ky është përfundimi ekspertëve pas vlerësimit të theluar që i është bërë objektit të institucionit shtetëror. Kryetarja e gjykatës Ornela Naqellari bën të ditur se është përcaktuar shkalla e dëmtimit dhe vlera e riparimit, ndërsa fondet për të kryer këtë ndërhyrje janë siguruar nga Këshilli Largjyqësor. Së shpejti nis procedura e prokurimit për t'i hapur menjëherë rrugë nisjes së punimeve për riparimin e dëmtimeve të shkaktuara nga tërmeti. Mungesa e godinës fillimisht ka ndikuar në veprimtarinë e gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë, veçanërisht në gjykimin e çështjeve civile. Aty prej 8 janarit nisën të zhvillohen gjyqjet penale dhe çështjet civile për zgjidhje martese dhe vjetërsi në punë për efekt pensioni. Zhvillohen ambientet e vëna në dispozicion nga prokuroria. Ndërsa më 29 maj ka rinisur veprimtaria gjyqësore për të gjitha çështjet. Në kuadër të masave parandaluese të koronavirusit, një pjesë e proceseve gjyqësore zhvillohen me videokonferencë, praktike miratuar nga KLGJ-ja. Problem për gjykatën e rrethit gjyqësor Lezhë mbetet numri kufizuar i gjyqtarëve, pasi numri çështjeve që trajtohen është shumë i lartë për shkak se mbulon dhe zonën e mirëditës.